është një ndeshje shumë e vështirë për neve dhe do me pastaj që të përfajsojmi shumë mirë në këtë ndeshje pa, pa e pasur mundjen për më mbrapa, pa ndryshuar as, as një gjënë nga ato që kemi bërë dherim sot, sepse uh, ka rezultuar pozitive që neve duhet të uh, japim gjitha energjit për të shprehur uh, qoftë uh, sa më mirë të jetë mundur prezentimin e Balkanit, Suarekës, që ofta të kampionatit të Kosovës. Kështu që besoj nuk nuk shofim për më për më, për më larg, por që duhet të fokusohemi tek ndeshja e sepse asgjë nga objektivat tona nuk ka ndryshuar edhe para ndeshjes me Dinamon, edhe pas ndeshjes me Dinamon e Zagrebit. Në këtu në Prishtinë jemi kemi treguar që jemi një ekip shumë shumë i fortë, Fakti që kemi që kemi pranu vetëm një gol që do të thotë që gjitha repartet, jo vetëm reparti i portierit ose i mbrojtjes ka funksionuar shumë mirë. është shumë e rëndësishme ta mbash portën e paprekur dhe shpresoj edhe në vazhdim të, të kemi të kemi domethënë rezultate të tilla. Ne gjithmonë futemi për për të fituar do bëjmë lojën tonë në pavarësi se Astana nuk ka nuk ka bërë asnjë fitore në Në, në këto ndeshët evropiane, kjo sdo të të që është ekipi i dobet. Kështu që kemi respekt për kundështarin, por më shumë e respektojnë vetën. Unë dhe të toja që të, të jesh në këto nivele, sigurisht që prezent është edhe presjoni, sepse e, sa më shumë të ngresh nivelin, aq më shumë ngrijet për ishmëria dhe aq ish më shumë është prezent edhe presjoni. Ajo që neve bëjmë gjithë bashkë duke filluar nga unë, sepse këtë loj menagjimin përgjësi e bënë në trajnjëri me stafin e vetë, por ka, kam një support shumë të mirë dhe nga lojtarët me eksperiencë, këshu që mundohemi që këtë loj presioni të akthejmë në energji pozitive, sepse nëse do të ndodhe kundër do të akishim një proces frenimi, se parësi se kontrata me Balkanin përfundon në këtë fund edicionit, por që... Besoj që do jetë një kontrat që do shtyhet, nërsa për pjesën tjetër duhet përpjus një klubin, sepse në fund fare duke qenë që jam kontrat me Balkanin, asë një ofert nuk mund të drejtojt personalisht, duhet që të respektojnë regullat e transferimeve, ashtu si që për lojtarët, ashtu edhe për trajnjëret, këshu që... Dere në këto momente, mi fjalë, nuk kam asiloj kontakti, sepse djetë që jam në, në kontrat me Balkanin. Besojmë që nëse do vazhdojmë këshu, do jetë me gjatë, dhe pastaj oferta do t'i lemë për një moment tjetër për të pravuar diçka më ndryshë.